në këtë hapësirë të të ftuarit të ditës, ne do të vijojmë të flasim pra pikërisht sa i përket zhvillimeve pra kryesore politike në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, teksa kam kënaqësinë që në një lidhje Skype të kem zotin Kreshnik Çollaku. Zoti Çollaku, faleminderit shumë për kohën tuaj. Gjithë faleminderit ju. Zoti Çollaku, unë fillimisht do doja një koment nga ana juaj, pra se si e keni parë këtë zhvillim të fundit, pra tërheqjen nga gara të presidentit Joe Biden. Dua të sjell në vëmendje, por dua të theksoj se sidomos gjatë kohëve të fundit është përfolur mjaft pra për një tërheqje të mundshme të zotit Biden për shkak të presionit që po i bënin përfaqësuesit më të lartë të forcës politike që ai drejton këtë, por jo vetëm. Shikoni, tërheqja e presidentit Biden nga gara për rikonfirmimin apo jo, është një ngjarje jo kretipike në historinë politike amerikane. Është një ngjarje e rrallë, sigurisht që të ka trazuar skenën politike atje, dhe sidomos pjesën demokrate, partinë demokratike në SBA për një situatë e cila është e pazakontë. Nga ana personale, patjetër duhet të shpreh keqardhje, sepse vlerësoj Joe Biden jo vetëm si president i bashkuar, por si një figurë me kontribute të jashtëzakonshme në Ballkanin Perëndimor, një njohës i mirë i tij, dhe një kontributor në një rrugë të themi të konsolidimit të lirive, të hapjes rrugës drejt demokracive, pasaj integrimit të rajonit tonë. Mirisht, për shkak të gjendjes tij shëndetësore, me sa duket është faktori kryesor, duket se hasi vështirësi në vazhdimin më tej të fushatës. Ngjarjet, mendoj që debati i humbur, që asisht i humbur me kandidatin, rivalin për president Donald Trump, ishte indikatori i alarmit që ia dha në gjithë subjektin politik që mbështet. Dhe zërat filluan që më herët duke kërkuar në tone më të buta dhe pastaj më të forta. Ngjarja akoma dhe më tej, duke qartë se Donald Trump është në avantazh dhe ishte në avantazh nga Joe Biden, ngjarja atentati ka shëti e shtoi empatinë njerëzore dhe solidaritetin me Donald Trump dhe filloi diferencën në vlerësimin tim. Edhe pse një ngjarje e rënd tërheqja e Biden, por është gjë e duhur për të patur ende fushat. Në rast se do të vazhdoj, unë mendoj që fushata ishte mbyllur, Donald Trump do të ishte president. Sërish mendoj me zëvendës presidenten Kamala Harris, ka fushat, pra ka një shpres të letë të brisht nga ana demokratëve, sepse e vlerësoj që Trump duke tani më në një rrugë, një trend të sigurt të drejt fitores. Sigurisht nuk ndodh nesër, ka edhe 4 muaj, por unë mendoj që dezavantazhi është i dukshëm. Me ndryrimin e Biden ka një mundësi që duhet të demokratët kanë besuar që mund ta shfrytëzojnë. Pa ndryrimin e Biden, duke që asnjë mundësi do të kishte më drejt ndalimit Donald Trump dhe presidencës. Në fakt është një territori pa eksploruar për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në fakt kjo situatë, zoti Çollaku, dhe pikpyetja më e madhe që vjen është se çfarë pritet të ndodh tani më pas pikërisht pas kësaj tërheqje. Shikoni, ka disa, thëbë ju në komentin tuaj, ka disa procedura, pra nuk është automatike, po duket se vullneti më i madh po shkon drejt konfirmimit të Kamala Harris si vazhduese e garës Bidenit. Sigurisht është konvent do të mbledhur, do mblidhet, konfirmohet, pra praktikisht ka ende disa procedura, por duket që bullneti po shkon drejt Kamala Harris për të vazhduar rrugën e Bidenit. Se çfarë do të ndodhë mbrapa, se si janë profilet e dy kandidatëve, kjo është një temë tjetër të diskutuar. Ka disa avantazhe përse për këtë moshë apo shëndetit, por mendoj që ka disa të tjera të cilat kanë lidhje me atë çfarë profeson Kamala Harris në raport me Joe Biden. Teksa në fakt më njëherë në reagimin e parë që ka patur Donald Trump ka theksuar se zonja Harris është më e lehtë për të mposhtur se sa Biden. Nuk e di këtë gjë se vlerësoj dot unë që këtu. Çfarë unë mendoj duhet të qarum vlerësoj është se duke parë profilet, shikoni, Joe Biden vinte si një pavarësisht që prezentua nga partia demokrate, që në konceptin ton evropian të paktën duket si krau i majtë, po Joe Biden nga qenë një figurë përgjithsisht figurë centriste, figurë qendrës.
Joe Biden ka një histori shumë të gjatë si kongresmen në shumë marrëveshje me disë republikanëve, demokratëve, ambienti i tij, njerëzve të tij, miq të bashkëshortit, të kolegëve, ka qenë gjithmonë një ambient i qendrës, mik me senatorin republikan John McCain, me Bush gjithashtu. Pra, Biden e vlerësuar gjithmonë si njeri i qendrës, edhe pse i paraqitur nga demokratët. Për balancë të Biden, u vendos në atë kohë në garën e parë Kamala Harris, e cila duke si përket një nënërryme në Partinë Demokrate, pak më shumë se sa majtës, gati në skajnë pra shumë e majtë, të themi, në raport me. Dhe kjo shërbeu si një lloj balance për të ruajtur unitetin e demokratëve, në midis figurave të qendrës, si Biden dhe Harris, si shumë e majtë, gati, po dëgjosh, sigurisht nuk ka lidhje fare me socialistët evropian, por kritikët e saj e këndërën një lojë socialiste, të shumbas. Tani, me këtë ndryshon edhe profili kandidate, do të kemi një kandidate sa do të përpijet mbetet shumë e majtë, në politikat, në konceptimin e politikave të saj, shëtë bashkuara, me disa deklarime cilat kanë lënë pikpyetje në raport me raportet Izrael, Palestine, konfliktja dhe më radh. Pra, do të kemi një kandidati që dukshëm të majtë dhe një kandidati që më sa duket është qartësisht dukshëm në krahun tjetër. Pa dhe me doza populiste, por i djathtë apo konservatorë. Konservatorë, themi, në saj. Shqy që mendoj që fushatën e të edhe më e polarizuar në qëndrimet politike. Një fushatë në normalitet, Biden, Trump do t'ishte me fokusuar në temat, sepse Biden ishte centrist, është centrist. Kurse Harris e shofë më ideologike në pozicionet e saj, që do t'kemi një fushatë më theksuar në temat, në basa dhe më të qartë, por do t'jetë interesanta si se do projektojnë këtë dy. Qëfar jo thash, për mendimin tim, demokratët kanë zjedhur një figur shumë të majtë për t'u ballafaquar me Donald Trump. Në fakt, jo theksuar dhe... Edhe me ndoj që shtratin e mbështetjes, edhe pse energjina Kamala Harris mund t'a ke më të madhe, por shtratin e mbështetjes e ka më të ngushtë se që kishte Biden. Në rrasë për Biden kanë votuar dhe republikanët cilët refuzonin Trump në atë kohë, dhe një ndërtarë, për shumë, familja McCain, bërshortja e senatorit republikan McCain, figurës emblematike, simbolike, deklaroj hapur votën për Biden para në garën e parë. Nuk e di nëse kjo pjesë republikanë është pak natër me Trump, janë të gatshëm të qojnë votën të një shumë e majtë si Kamala Harris. Kjo është për të parë. Në fakt, zotë Çollaku, ju pak qasta më herët teksuat që territori i zotit Trump, pra ishte i sigur të paktën në këtë garë. Do doja të pyesja, pas atentatit që është bërë zotit Trump, është më i fortë, po them, politikisht? Unë mendoj se po, sepse atentati në mënyrë njerëzore, në base jo politike, por njerëzore, çon empati njerëzore të viktima mundshme atentatit, që është zotit Trump të rast. Kjo bënë që edhe votuesi neutral, o për të pavendosur, ti japë një tendencë drejt ti kandidati, kështu që shikoj, por jo për çështje politike, më shumë sa për çështje solidariteti, empatie. Kështu që mendoj më të konsoliduar. Unë mendoj që një avantazh tjetër për Trump ka përqen pikërisht ajo çfarë thash më parë. E shoh Kamala Harris si shumë të majtë dhe nuk mendoj që një pjesë demokratë është centrist që te Biden do ta kishin dhënë votën pa hezitim, do ta hedhin votën në politikat e majta të Kamala Harris. Me jetë kjo është betejë për të parë, mendoj. Edhe kjo ja jep një lloj avantazhi në shtratin e votave që mund të mbledh Trump në raport me Harris. Fakt, zoti Trump me njëherë pasi, po themi, u plagos gjatë atentatit që u bë, filloi, vjoj me fushatën e ti, vjoj me konventën, vjoj me takimet. Si i keni parë, zoti Çollaku, gjithë të lëvizjet e Trump? Të pritshme, Donald Trump nuk është nga ta që tërhiqet, apo natyra, temperamenti, vetbesimi tek ato që mendon, apo lufta e tij është elementi i llogaritur, i njohur, nuk ka surprizë. Çfarë mua më pëlqeu dhe shpresoj të vazhdoj të jenë këto mesazhe, ishin mesazhet e para Donald Trump mbas atentatit, ku bëri thirrje për bashkim, bëri thirrje për qartësi, pra nuk i dorëzua frikrave apo gjuhës apo idesë se mund të jetë një goditje politike brendshme së bashkë. Donald Trump foli si president më atentatit, foli për bashkimin e amerikanëve, foli për Amerikën. Kështu që mendoj që nëse vazhdohet mbahet me këtë ton, do ta vazhdojë ta kapitalizojë në favor
njerëzor të pak të në të politika të qëfar ndodhi. Me jetë është për të parë, janë 4 muaj edhe për para, duhet parë se do tjetë fushata. Pra për rithekësoj, me ndojë do tjetë një fushatë shumë ideologike tani me Kamala Harris se sa me Joe Biden. Fakt, gjithashtu, qëfar ndikimi, në rast se do të kemi, po themun, një fitore të mundshme të Donald Trump, qëfar ndikimi pritet të ketë në politikan amerikane, por jo vetëm dhe më gjërë? Po, mendoj që pritet këtë një ndryshim. Në ratë parë, Donald Trump edhe në ndalime dhe me vetë se disa segmenteve në partinë republikane ka një qasje më të fort. Synimi ti është fuqizimi i Amerikës, një theks të fort e ekonomia, me disa qëndrime të fort edhe në arenë ndërkombëtare, kujtoj marrëdhëniet me Iranin, marrëdhëniet me Kinën, pse jo dhe në pjesë tjera të botës. Marrëdhëniet me Bashkimin Evropian besoj do të vazhdojnë, por nga një këndvështrim i ri që mund të rezultojnë mbas edhe më efektiv, pra më nxitës, më konkret, më praktik. Ka këtë marzh Trump. Edhe pse mendoj që përgjithsisht kandidatët në fushatat që bëjnë është një gjë. Si që pandë në mandatin e parë të Trump, kishte frikra se në ndryshoj këtë, po atë, do prishet me BN, do prish NATO, pak asë njërë këture së ndodhi, sepse kur ullë në ndenjëse në presidentit, përgjësia është shtetërore, politikave të konsoliduar shtetë bashkuara dhe nuk mendoj ndryshime drastike. Sigurisht mund këtë politika më prioritare, të zënë në rrasë e presidenca Biden projektoj Rusin si kundërshtaren kërësore, qërësisht Trump ka parë rivalitetin me Kinën si problemet madhë të shëbast. Por kjo nuk do të thotë se do të shohim një Amerikë tjetër, nuk do të shohim një Amerikë tjetër, do të shohim një Amerikë në basë me energjike një ndritim, prioritet më shumë një ndritim, se sa një tjetër që i kishtë presidenca Biden kërët. Por kjo është e në vërtu parë. Pra, po në Europë, ndikimi? Mendoj një dhe gjithë në Europë, Trump është një konservator, është në favor të sovranizmit, të patriotizmit, që a i quen. E shof jashtë klisheve, e shof të vështirë bashkëtesën e ti me klishet e burokracisë, shpesherë që beja lufton edhe vetë. Kështu që mendoj mundet të jetë një nxitës i mirë për operativitetin, për kthimin në realizëm të politikës. Shpeshherë shumë teorike, apo shumë burokratike që bëja shikon në raportet e saj me zonat tjera. Mund jetë një nxitës i mirë, pëse jo. Por me NATO-n gjithashtu mendoj që nuk do të ketë, nuk ka problematika, mund jetë një nxitës i forti, që kërkesa pretendimi që Trump pati janë e parë, që shdo vënd të marë, detyrimet e antarë, të marë detyrimet e veta në NATO, nuk shohë asgjë të keqe në parime, dhe mund të rezultojë një politikë e suksesshme për NATO, sepse e fuqizon më shumë. Plus dhe Ballkani perëndimor, pasi rastit e konflikteve që janë edhe të hapura, Kosova, Bosnia, apo të tjera. Kështu që nuk mohoj që mund të ketë një ndryshim, por jo, nuk mendoj, jam largë konceptet atyre që paralajmërojnë kataklizme. Nuk mendoj që të bashkuara kanë politikat konsoliduara. Një president i vë theks i prioritet një politike më shumë se një tjetër, por në vijet e përgjithshme politikës të bashkuara që ndron ajo pa cenuar dhe e propunuar, jo vetëm nga vullneti i njeriu që ofta i më rëndësishme atë i vëndi si presidenti. Por vjen në bas të konsolidimit, analizave dhe shumë faktorve që prodhojnë atë politikë. Po në raport me Shqiprinë, zëtë Qëllaku, pritet të ndonjë ndryshim ose të ndonjë tjetër impact? Nuk mendoj që në raport me Shqiprinë, njërë drejt për drejt, dy kandidatët, dhe Biden atë ko, dhe sotë më hëmë, por dhe Trump në shdo ko, Shqipëria ka qënë një, kanë patur për Shqipëri një loj politike të konsoliduar, sigurisht dhe kjo është dëshmuar, është një tradit, jetë zakonisht e mirë, qëfë demokrat, qëfë republikan, Shqipëria ka patur për ka gjithë gjithmonë një loj, një kursi preferenciale në raport me politikën amerikane në Ballkanin perëndimor. Në raport me Kosovën, mund këtë nuanca që lëvizit, unë në kohën e Biden kandidat, kam qenë entuziast se me njohjen e ti aqtë mirë dhe cel në raport me Ballkanin, por dhe me lidin që kishtë me Kosovën, do të bëndë të diçka më shumë për ta përfunduar këtë proces në favor të Kosovës, por dhe pajisë të vredin Balkan, duhet a them që nuk jam aq entuziast, pra kam një loj zhvinimi, prisja për shmëria imi shtë me lartë nga të shfarë shofë që
ka ndodhur. Kosova ende mbetet e ngërthyer nga konflikti me Serbinë, e ngërthyer në pretendime që i vendosen të cilat janë papërballueshme për të. Dhe për të fara hapur, siç është ajo e krim dhe instalacioni me një model federativ, do të ishte një katastrofë në vetë për Kosovën. Pra nuk e shoh me gjithë vullnetin, nuk e shoh që Biden arriti, presidenca Biden arriti të japë një zgjidhje të fuqishme Kosovës. Sigurisht mbrojti Kosovën, sigurisht ruajti një lloj statu quo-je, por jemi ende në status quo. Të shohim Trump me politikat e vet, ai tentoi diçka ndryshe herën e parë. Edhe ajo nuk pati sukses, një marrëveshje e cila u la ose nuk pati më fuqi, edhe për shkak të vullnetit brenda Kosovës, por edhe për shkak të ndryrimit të tij. Le të shohim nëse një rikonceptim të ri të tipit për Ballkanin Perëndimor dhe më konkret për raportin e Serbisë me Kosovën, çfarë do ta paraqisë. Por edhe herë ta themi sepse ai ende nuk ka artikuluar tema të tilla dhe do të parë me interes në momentin që të artikulohen. E qartë. Zotë Çollaku, falenderoj shumë për këtë intervistë, për gjitha detajet, por edhe për kohën tuaj. Falem dhe e do një va.